Pas njoftimit në rrjetet sociale të Bashkisë së Durrësit, sipas të cilit nuk do të lejohet më vendosja njoftimeve në hapësirat publike, nuk ka vonuar reagimi i policisë bashkiake të qytetit bregdetar. Duke marrë shkas nga ankesat e shumta të qytetarëve, drejtuar Bashkisë së Durrësit dhe në veçanti policisë bashkiake, të cilët me të drejtë ngrenë shqetësimin për vendosjen në mënyrë abuzive dhe jashtë çdo norme qytetarie të afisheve, posterave, njoftimeve në objekte publike, fasada, shtylla ndriçimi, PEM, policia bashkiake njofton të gjithë subjektet, individët me aktivitet shërbim funeral, agjenci mobilare, agjenci reklamash e të tjerë, të kryejnë funksionet dhe shërbimet e tyre konform ligjit, duke mos afishuar postera, njoftime, afishe në objekte që janë pronë e Bashkisë së Durrësit, të tilla si mure, shtylla ndriçimi, PEM, si dhe në muret e objekteve pronë private, bën me dije në një postim të publikuar në rrjetet sociale ky institucion. Po kështu, policia bashkiake sqaron se gjatë këtyre ditëve ka bërë njoftimet e të gjithë subjekteve, ndërsa për çdo rast abuziv janë marrë edhe masa administrative me gjop. Konkretisht, vetëm gjatë ditës së njëjtë janë vendosur 6 masa administrative me gjop. Policia bashkiake njofton se do të merren masa administrative me gjop deri në ndjekje penale nga organet kompetente nëse vendosen njoftime në hapësirat publike.